Mirëmbrëma të nderuar të rishikues, juroj mirëseardhje në emisionin Dyra. E hëna erdhi shpejt dhe ora 21 na takon si gjithmonë në emisionin ton, i cili evokon sigurisht historikun, arkeologjin, traditën, tempuj, monumente, kulturë, por edhe personazhe, pse jo. Në mbrëmjen e sotme ne kemi të ftuar një personalitet, një fushë të caktuar në qytetin e Durrësit. Ai sjell shumë vlera nëpërmjet botimit të tij, se cili është ky personazh, ne do ta njohim nëpërmjet këtij inserti që kemi përgatitur për profilin e tij. Bashkim Kadiu, pra, është një nga figurat e shjuara të qytetit të Durrësit, siç u njohëm nëpërmjet profilit dhe nëpërmjet këtij inserti. Mirëmbrëma zoti Bashkim, Mirë është mbrëmë, kënaqësi t'ju kemi në studio për për shëndetje bashkëbisëduar dhe në ju emisionin Dyra. falim. Atëherë, zoti Bashkim, së fundmi ju jeni autor përveç të tjerave edhe i dy volumeve të veprës së vlerat e qytetit tim. Pra ka ardhur në dy volume një vepër e cila përmbledh kontribues të fushave të ndryshme, personazhe, vlera të qytetit miravjeçar të Durrësit. Si lindi tek ju dëshira, ideja, motivimi për të krijuar këtë vepër? Është më së vërtet. Kjo është një punë 20 vjeçare që shkruaj nga ana ime, duke filluar me shkrimet gazetarie, të cilat i kam të përmbledhura në dy volume dhe e shquajt Vlerat e qytetit tim. Dikush më tha që pse e ke vënë një titull të tillë, Vlerat e qytetit tim dhe jo Durrësi im. Në Vlerat e qytetit tim nuk janë vlerat vetëm të dursagëve, por janë dhe vlerat e atyre qytetarëve që kanë ardhur prej vitesh, prej kohrash, prej dekadash në Durrës, kanë mbajt atë qëndrim të harmonizueshëm me qytetarinë dursake, kanë qenë vërtet burra, intelekt, të cilët kanë kontribuar për qytetarinë dursake, duke dhënë shembullin konkret të tyre, nga ana e kulturës, dinjitetit, patriotizmës e ndjenjave të tjera kombëtare. Kjo, natyrisht, më shtiu që në hapet e para të demokracisë, që në fillimin e numrit të parë të gazetës RD, ku jam shfaq në faqet e para të këtij shtypi, me një titull vërtet goditës për atë kohë, Nata e Territ Komunist. Në këtë gazetë kam paraqit dy djem të pushkatuar pa gjyq te kodra e vilës, që themi e shkodra sot, përballë kishës ortodokse, dhe ajo historie dhimbshme mi fjalë më hapi rrugën për të përfaqësuar dhe shumë figura të tjera për t'i trajtuar dhe për t'i rrujt njëra pas tjetrës për të arritur në këto dy volume. Është mëse vërtet që e quaj veten krenar që jam marrë me një histori të tillë, të dhimbshme, por ka edhe krenarinë, po ka edhe dinjitetin, po ka edhe qytetarinë dursake. Janë të gjitha fushave Po. dhe si një farë shtytje ka qenë harmonizimi i papam, i pandigjum dhe njëherë i tre besimeve fetare dursake, si që ishte ortodokizma, muslimanizma edhe katolicizmi. Dhe si një shembol, nëse do më leoni, ose si me thanë, si një simbol i rritjes në ndërgjegjës qytetare në Durrës, në tërsi, dhe në këtë moshë që unë sot jam, di këte edhe kam jetu, që të tre titularët e feve, ato shkëmbenin gjatë festave të Bajramit, Pashkëve, vizita njëri me tjetrin, i shikoje rrugëve të qytetit, Të duke bërë një gjirë bashkëshoqëruar, të po. shoqëruar njëri me tjetrin, edhe gjitha kjo për mua që një thesari vërtet, sepse mësova diçka që kjo fe mbi të gjitha nuk jep ato notat e errëta si që i pareqiste dikur diktatura, por ishin ato notat e bamirësis, Të ato harmonizimit të harmonizimit, bashkëtesës. ato sjelljet e bukura, burrore, plot finesë të këtyre tre titujve të mëdhej të fesë në Durrës. Po. Zoti Bashkim, ju e keni konceptuar këtë botim në dy vepra, le ta themi kështu, në dy botime, në dy volume, të rikonfiguruar në bazë personazhesh apo fushash të caktuara, kontribuesish në arsim, në kulturë, në sport apo në Po, mjekësi? është mëse e vërtet, e kam fillu me 912,
kam paraqit figura të spikatur në të patriotizmës dursake, ku ndër të tjerat janë tre flamurtarët, është djali dursak Kasem Dursi, është Aqif Mishketa, është Suleiman Kadiu, është Hysen Mishketa, avokati i famshëm, Stefka Qulini, që ishin të grupum dhe janë pritës autor kryesor të pritësit të plagut të Vlorës që zbritin në Durrës, Ismail Qemalit, natyrisht drejtu nga Dom Nikol Kaçori, që një figurë kombëtare që arriti deri në shkallët e zëvendës kryeministit. Në këto dy volume unë jam ndalë nga 39-a dhe më pas e kam shoqëru në disa kapituj, si që kapitulli i arsimit, nga ku evoluon e gjithë dituria, pastaj figurat e shquarat të ndërtimit, dalin dhe ke miksia, arti, kultura, e deri në disa të ri, të cilat me qëndrimin e tyre sot në këto ditë, kupton, në botën e jashme, kanë marrë medalje të arta dhe kanë përfaqësuar dinjësisht rinin shqiptare për aftësitë e saja intelektuale. Po. Dhe mi që folon për arsimin, këtu kanë shumë figura të shquara që kanë kontribuar sigurisht në shpërndarjen e dijes brezave të ndryshëm. Zoti Kadiu, ju thoni, ai që zotron dijen, kulturën dhe ja transmeton të tjerëve nëpërmjet këshillave, veprimeve apo si mësues, është e mbetet një e ardhme e sigurt e brezit të ri. Mund të veçojmë nga fusha e arsimit në qytetin e Durrësit. Është më së vërtetë. Durrësi ka pas një fat të mirë, ka pas njerëz me horizont të gjerë në arsim, të cilat kanë lanë gjurëm të thella, flasë për atë brezë që unë kam kalu në të mesmen, kam pas profesorin e famshëm për Tef Kruja. Nuk mund të le pa përmen profesorin Sen Qelen, që pati edhe një disfat një jetën e ti, profesor Suldemirin, të një gjumin Zegjo Spahiu, por dhe shumë më përpara se këj brezë, që kanë nën gjurëm në arsimin dursak, duke i trajtu nxënësit dhe studentët në atë mënyrë që në shpirtin e tyre ngjallesh një sjellje, një kulturë, një dinjitet, një edukate pa pamë sot. Pra, e them, hapët ajo kultura, ajo edukate atyre viteve, e prej këtij brezi arsimtarësh, ka qenë shumë më avancume në drejtimin e dhënjes së këshillit apo këshillave apo të pedagogjisë që ndihte çdo pedagog i mësimdhënies. Këto i kam përmbledh në shumë figura, në shumë emra të arsimit, qofshin edhe të para këtij grupi siç ju thash, si tre motrat, Bebeziqi e të tjerë, apo si motrat Syko, Anina Syka, Kshantibi Syko, që fatkesish ato mungojnë në këtë libër, për arsye sepse nuk komunikon dot, dhe moshe ka bëtë vetën. Kështu që jam bazu në realitetin e kohës. Ndërkohë që jetëshkrimi këtyre personazheve, zoti Kadiu, bëhet nga ana juaj personalisht, sigurisht duke komunikuar me ta, por kemi edhe personazhe të cilët nuk janë më në jetë, apo jo? Qartë. Kemi edhe personazhe që jetojnë edhe në ditët e sotme. E drejtë. Si jeni ndjerë në komunikimin me ta, kur i keni marrë për t'i spikatur si vlerat qytetit? Këtu në Durrës flitet dhe thuhet, edhe është e thanun, edhe fatkeqisht edhe sot ekziston një farë venifregizmi, ose një farë se temi një sjellje indiferentizëm, po një indiferentizëm me kulturë, jo indiferentizëm vulgar. Pra, në shumë raste kam hasë punë male. Për shembull, një përgjigje që nuk më ngrohi zemrën, ose më shtyu akoma më tepër që të shkruaj për atë njeri, ishin mësuesit e brezit tim që më kanë dhënë mësim, si profesor Ilija Jorgo, me atë thjeshtësinë vetë, me atë menifregizmin me kulturë, nuk paradonte që të ashtu, mirë pa jo, për mu ishte një vlerë e pakrasushme.
kur ky njeri nxori nga duart e veta me dhjetra e dhjetra e dhjetra kuadër që sot janë mosh, shuar, sot e kësaj dite kur e shoh rrugët, unë spikas të kalumen, më shkon mendja ke ato nota që ai do më blersonte mua apo të tjerët, edhe me atë thjeshtësinë e sotme, me atë mënyrën e komunikimit me të, më duket sikur e kam shok, sikur jetoj me të akoma. Pra një thjeshtësi, një edukat, një kulturë e veçantë e këtyre njerëzve që edhe sot po të shohësh rrugëve të qytetit, krenohesh ose lartësohesh me të. E vërtet. Një pjesë rëndësishme në veprën tuaj, zoti Kadiu, është edhe kontribuesit, figurat e shquara që kanë dhënë, si thua, edhe jetën e tyre në aspektin e mjekësisë. Je kanë dedikuar goxha vite nga jeta e tyre. Dhe ju në lidhje me këtë thoni, vërtetësia e të jetuarit varet nga ndërgjegjësimi i gjithë secilit. Mjek apo punonjës i bluzave të bardha në punë gjatë profesionit që ka. Humanizmi është bijës e dijes, mjeku duhet të jetë sklav i saj. Është më së vërtetë. Shumë vite, do me thëmë, të kaluara, kur unë isha ende fëmi, nisha një emër të përgjithshëm në mjekësinë tursake, doktor Greku, doktor Propopulli, doktor Brezash, njeri mas tjetërës, dhe deri në atë moshë, arrita të kuptoj, ndigjoj emrin e të famshmit, doktor Pascal Prodanit, doktor Ali Sulës, doktor Koqo Mojësiut, që janë vlerat të qytetarisë dursake. Shofë sot doktorin Miri Hotin i një moshtë atil, akoma kontribon, apo brezin e ri që vjen pas këtyre, që i kanë lanë gjurëm ose i kanë marë të trashigumet e mira të atyre. Dhe jo pa qëllime kam thënë aty që mjeku duhet jetë sklavi humanizmës, sepse po s'je human, po s'je ndërgjeshëm në vetë vete, po s'pate njësin njërzore të qytetare, nuk mund përjesh kur mjek. Pra, ne kemi të tilë mjek. Edhe sot, pamarësisht se ka raste dhe diçka mund të ndodhë, por në tërsinë e vetë mjekësia është vërtet një humanizëm, një ndjesi, një vlerë e qytetarisë. Një vlerë e qytetarisë. Përveç mjekësisë, një vëmendje të veçantë, ju, zoti bashkimi, keni kushtuar edhe fushës së kulturës. Ka emra goxha të shquar qyteti Durrësit për kulturën, si ato që janë në jetë, si dhe ato që faktikisht i mungojnë jetës së këtij qyteti. Ç'mund të themi për këtë aspekt, sa zhvillimor ka qenë ai në ato vite dhe sot? Është drejt. Qytetaria durrësake e ka atë ndjesinë e kulturës të artit. Ka të shpirtit fisnik që zbukuron gjithçka. Në kulturën e ne nuk në kanë mungu njërës të mrekullushëm, por nuk mund të shkoj më tutje se sa në kohën e të malit Nikolin Gjoja, ose Spiro Rupit, Vangjel Hebës, apo kote fundit Mirush Kabashi, i famshëm dhe i pa diskutushmi, rolin e Lut Hoxhës, artistit të ndigjuar që një moshë të rejë lunte moshën e pliqërisë, pra kanë qenë janë dhe mbetën në kujtesën e qytetarisë durrësake e më gjërë, ato skenat e bukur që ndërtoheshin për i këtyre, ato paraqitjet e tyre të theksume, të spikatuna, që e ngrishin pesh një publik, dhe durrëtorët ishin në mënyrë të papame, ose humoristin e madh për shembull Padil Hasa, një njeri kolorist në të folur, kolorist në të pamje, kolorist në ndjesi, pra emra që si temë nuk shuhen kolaj nga kujtesa qytetare durrësake. E kjo kulturë ka qenë në vazhdime sipër, po jo vetëm këtu, ne kemi edhe artistë, në pikturë, në skulpturë, në Lelukaç, profesorin e madh të paharrueshmi në Sabri Tuçin, në piktura po ashtu, po në muzikë, fillojmë me Pjetër Dungun, Enver Marën, më falë, kalojmë në disa figurat të tjera për cilët janë vuë dhe në libër, në volume, por që vlerët e tyre janë të pa krasueshme, pa harueshme, sigurisht. Shumë personazhe të ndritur e temi kemi pasur edhe në fushën e inxhinierisë dhe është mëse e vërtet. Nuk janë të pakt këta emra, dhe ju i keni ilustruar shumë mirë në libër.
kam hulumtu. Doja të shtoja që për ndjesi të publikut, pa. Vërtet janë hulumtimet e mia, por janë dhe investikime, por janë dhe të bazuara në dokumenta pa. Zyrtare, të shqivura. Por shumë dhe i pavdekshmi ose i parriqmi inxhinier Sotiri, që ka një nga arkitektët më të njim në shkallë kombëtare dhe jashtë. Kristo Sotiri, pa, arkitekti. Urdo? Kristo Sotiri, Kristo Sotiri, pa. Që ka lanë gjurën për shembull në përbotën perëndimore në Itali, në Francë, kudo. Por, a i ka lanë një simbolik të fuqishme për shkallë kombëtare, Muzeun e Dëshmorëve të Durrësit, që është i parriqëm. Kemi Abdelçarra, kemi inxhinier të famshëm të asaj periudhe, por edhe të sotëm të ri, si inxhinier Achille Goren, është një nga personat që i ka dhënë Durrësit një impuls të fuqishëm në jetën e saj të përditshme, në jetën e veprimtarive kulturore sportive, në jetën e artit dhe të kulturës, në jetën e përgjithshme. Pa. Po nuk mund të thuhet vetëm kaq. Këto e kanë një trashëgim, një priardhje nga familje të mëdha të ndigjuara. Dhe kështu kemi si inxhinier Hajdar Kovaçin apo Frashrin, që sot është në Tiranë, ka dhe emra të tjerë akoma dhe më të avancuar në Ismailiatin, inxhinierin e kantierit detar të famshëm, inxhinier Fishtën, ishte një nga drejtuesit e mëdhej të kantierit, e shumë të tjera. Por këto të ri, ose si më thanë unë në gjuhën e sotmit, për moshën e tyre, e kanë një trashëgimni, ose si themi ne, e kanë një gen. Për një ardhje të tyre. Për një ardhje të tyre. Durrësi shquhet për familje të mëdha. Për shembull, mund të themi Kalimishi, mund të themi Kalaja, Roqi, Muzina, mund të themi Gorea, firma Gorea, që fatmirësisht unë duhet ta shpreh, pavarësisht se gjendem në një institucion të tillë, do ta shpreh. Për shembull, indieri inxhinier Gorea. Andrea. Po, inxhinier Gorea. Vjen prej familjes së madhe të ndigjume e Gorea, të firmës Gorea. Pra, du të thëmë që jam të trashiguara, vlerët e mira, vlerët e dritura të qytetarish, jam të trashiguara brez pas brezit. Edhe kështu dëshëroj që edhe këj brez që vjen pas nesh ta trashigoj këte kulturë, këte dignitet, këto vlera, ti rrishtoj njëra pas tjetërës. Por, nuk shkëputëm dot nga familjet e mëdha dursake. Ato kanë vlerat tjerë zakonshme. Kanë pritjen, kanë harmonizimin, kanë ndershmërinë mbi të gjitha, po kanë dhe besimin, respektin e ndërthjerët, ka që njëri tjetërit, muslimanizma, kristianizma, katolicizma. Edhe jam krenar, aq krenar jam, sa që unë dy vëllezrit e mi kam me gra krishtere. Pra e ndjej krenari që në familjen e Timetit, Suleman Kadiu, që njihet si tre nga flamurtarët e parë, kryqëzohet feja muslimane me fejen ortodokse. Edhe gjëja më e bukur, më e shenjtë, më e pastërta e qytetarisë dursake. E vërtet. Që mund të themi për sportin sot i Kadiu? A ka pasur personazhe të shuar fusha e sportit dhe cilat kanë spikatur sipas jush? Po, si në çdo fushë tjetër të jetës, Durrësi ka qenë aktiv. E ka trajtu vetën në rrethana të ndryshme. Qofshin ato dhe me vujtje, qofshin edhe shpirtërisht të avancuar. Në sport, Durrësi ka qenë shumë i dhanur, sidomos pas boksit, pas notit, por nuk mund të lejmë shahun, për shembull kampionin absolut, që vjen nga shtresa e Dursakëve. Nuk mund të harrosh bokserin e famshëm Ymer Reçin, ose sportistët e notit të waterpolit, Spiro Rup, Bengjel Heb e kompani, Niko Koranin.
Meri Ban Kadiun, sportistin e 35 medaljeve absolute, e qerim korës, në futbol, në sret shyti, për taj që konë nomi, në Niko Hersekun që kemi në volleyball, basketbol, i famë shmi në Bolon Lala. Pra, sportin në Durrës ka qenë motër e vla me kulturën, në arsim edhe në artë. Po. Juve thatë që jeni fanatik dhe shumë i dhënë pas kulturës e familjeve të vjetra dursake, ndërkohë që si e shikoni ju zhvillimin e këtyre kulturave në qytetin e Durrësit, sigurisht duke bërë një paralelizëm të Durrësit hershëm me Durrësin e sotëm. Unë e them, mund të them edhe me nostalgji, dhe askush ish duhet më marri për kapital, fundi gjithë se kush i ka atë ndjerën e vetë. Unë jam nostalgjik për të kalumen, sepse e shofë në qytetin e Durrësit, shumë nga këto familje të mëdhaja dursake, që kanë kriju një emër edhe thuhet ku po shkon në Durrës, ke shpirti, ke fisnikria madhe. Sot janë pak ka shumë të shujtun, sepse në shumë rast e shef një loj që regullimi që asë vetë nuk e kuptoj. Atëherë rrueshin si simbolika, ose përjetoheshin si simbolika, ku do të takojmë, ne i thoshim ke pusit Topanës. Pusit Topanës është një lashtësi e arkitekturës shqiptare, dursake. Sot ajo është e humër, është mbyllur, është e kopsitur nga disa lloj pallatësh dhe nuk komunikon. Ose, themi, rruga Kumini, Porta Kalas, rruga Stanit, deri ku shkon dhe ku firi i qytetarisë dursake. Sot ato janë të humër, sot ato i gjenë me disa emrat të qërëdisin, ose humasin atë vlerën e qytetit. Shumë kollaj mund të them, Aleksandr Goga rruga, e dhjet që është Aleksandr Goga rruga atje, s'ka nevoj të përshkruhet me emrat të tjerë. Për shembo, Aleksandr Goga ke rruga Stanit, ose ke Porta Kalas, ose ke... Identifikojnë dhe temi me simbolikat veçanta. E, pusit Sofanës e tjerë. Me gjitha të, kras një vëretje për nostalgji, flasë, askush që mund të më marri për kapital. Unë kam atë ditimin. Me gjitha të, kemi një loj zhvillimi. Kemi një loj e cërrije, këpëtën, por në shumë të në rasteve vlerët e qytetit po humbasin, po betonizohen, po këthehen njëherë në 4 vjeqë si ato pamjet e shtrimit parë nga e dyta, rruga tregtare, ose rruga tjetër që meret nga maternitetit tutje, janë bërë disa beprime. Naturisht ato mund t'i gjykoj edhe mund t'i dikush tjetër mund t'i ashu. Po, për mu, Durrësi ka shumë vlera që pak nga pak pushuhen. Edhe kjo vjen si pasoj pasaj që betemi në një pikë pytje. Zoti Katiu, juve përmendët disa emra të cilat i vlerësuat edhe për vju e shmërin e trashgjimnis, le temi tek fëmijët, edhe në ditët e sotme ne kemi edhe breza që ruajnë trashgjimnin nga familja. Është mëse vërtet. Që mund të veqojmë në lidhje me këtë fakt? Është mëse vërtet. Mund të veqojmë shumë njerës për kontributin e tyre, për qytetin, për vendlindjen e tyre. Ka njerës që kam dhanë atë kontribut, që qytetin të shofin mire ma mire. Ja, unë për shambull në këtë mosh, jo vetëm jam i knashëm, për jam krenar, që Durrësi të jepet mundësia një televizion si Adria, që shikohet në shkallë kombëtare, ne se urojmë të shpërthejë dhe më tutje, por këte nuk e bëjnë të gjithë, ose nuk e kanë atë i gjithësinë, si që mund të themi, si dikur që patëm një televizion dhe dhe mbeti në rrugë, ose një shtyp që mbeti në rrugë, por ka të bëjë një riu që e ushqen vetën, ka besim vetë vete, ka një vizion të hapur, ka një qëndrushmëri, ka një besim vetë vete, edhe arrim sot në Durrës të kemi një televizion serios, për cilët jo mund, po gjithë kushit, edhe kushdo që faqë nota besimi, ka shi këti televizioni.
Po në lidhje me institucionet, zoti Kadiu, çfarë mund të themi për vlerat që mbartin institucionet, si historike, si arkeologjike, si të lashtësisë? Është më se ruajnë ato vlerat akoma? Është më se vërtet ruhen vlerat, themun në disa raste, për shembull në arkeologji. Ne kemi çiftin e shkëlqyeshëm Hidri. Sali Hidri bashkë me të shoqin. Një çift serioz, çift akademik mund ta them në punën e tyre fisnike. Kemi studius të veçantë për kulturën e hershme. Pa. Për shembull zoti Tartari që para Fatos Tartari, po arkeologu. Po kemi që ta ruajnë edhe e ruajnë këtë akoma. Institucionet tona nuk janë ashtu siç mund të thuhet, se ka dhe shprehje të tilla që oh, spitali është i korruptuar. Nuk e hek, nuk i shmangem kësaj pyetje, por në tërsinë e vet kemi mjek human, kemi mjek me zemër të madhe, breziri që të ose qoftë edhe brezi vjetër që të përgjigjet me një herë. Kemi këtu që ruajnë vlerat e qytetit në arsim, në kulturë, në artë, në sport, në shumë fusha. Kudo kemi njerëz akoma, por që duhet akoma më shumë të punohet që ky thesar të mos humbas, po çdo ditë më shumë të përmirësohet edhe të vazhdoj jetën e rrjeshme. Qytetaria Durrësake është e pazhvendësueshme. Me që thatë qytetaria Durrësake është e pazhvendësueshme, cili është mendimi juaj për të gjithë komunitetet që bashkëtojnë në qytetin e Durrësit? Unë them që kushdo që ka ardhur këtu në Durrës, në çfarëdo lloj besimi, ka gjetë një harmonizim të plotë, ka gjetë një mbështetje të fuqishme nga populli i Durrësit, plas për qytetarë Durrësak autokton. Ai sa janë gëshetu njëra me tjetërën, ai sa janë fut në shpijat e tyre, kanë dalë, kanë hyrë, kanë marë, kanë dhënë, e çdo gjë në Durrës është e harmonizume, sepse janë njerëz që trashëgojnë vlera qytetarie. Unë mund të them dy episode në lidhje me dy nga figurat, për cilët aty ka shumë figura që kanë pas dhimbje të tmerrshme historike gjatë diktaturës. Ta. Mund të shpalos figurën e doktoret Emsarës, ish ministër në kohën e regjencës, personaliteti shumë e financiar. Në kohën kur ky ishte ministër, unë këte e kam përjetuar në gazetën rëdë. Kur ky ishte ministër, General Gjerman, pa e tërgoj si një loj episodi, futet në ujdjens me doktor Etemsarën të ndjerit, edhe i kërkon ati Flori për nevojt e ti për me kalu ushtrin për në Greqi. Përgjigje këti që unë nuk jap pa dokument. Atëherë ky General Gjerman e urdhëron oficerëve dhe i thotë sillmi dy djemt. Edhe i bin dy djemt e doktorit të Emsarës, ministrit, në takim me ta. Kjo është e jetume, është e shkruar, është edhe arshivume. Po. Edhe i thotë doktorit të Emit që ishte ministër, i do fëmijët, i thotë. Ky e shikon kështu dhe i thotë fjalë për fjalë. Fëmijët i dua, por interesat e atdheut nuk i shkel. General Gjerman detyrohet lëshon dokumentin, ja jep në dorë me firmë, merr parat dhe largon dy fëmijët. Ose akademiku ushtarak në Damask të Siris, viteve 55, sigurimi i shtetit shkon dhe mbyt, dalin dëshmitar Bufisti që ishte aty dhe i thotë komisionit pa. Që dy persona të papam dhe njëherë në këtë lokal, erdhën thot nejtën pak sekonda, dikush përdori diçka thot dhe i ikun kryt sekondit, sa për ikën ato, akademiku piu kafen edhe dha jetën, ose i famshmi, tragedia e famshme që nuk mund të harrohet, Vlashdim Roçi, i ati i futbolistit të shkuar Kavajas Dimitër Dimroqit, sigurimi shtetit e mbyti me kokë poshtë në pusë, dheri sa dha shpirt. Pasaj shumë dhimbje të tjera që
Mu më kanë lënë përshtypje dhe i kam trajtuar si episode historike. Që lidhen me jetën sigurisht personazheve të trajtuar në librin tuaj. Zoti Kadiu, si intelektual i qytetit, besoj unë që edhe ndjeshmëria e vlerave që mbart ky qytet është tepër e lartë tek ju, por a mendoni se qeverisjet lokale, nuk po themi vetëm të ditëve të sotme, e kanë pasur vëmendjen e duhur për kontribuesit e fushave të ndryshme, për t'i vlerësuar, për t'i ngritur lart, për t'i le të themi, për t'i pozicionuar aty ku duhet si vlera, për t'i pasur në qendër të vëmendjes? Unë mund të them kështu. Kam kaluar një dhimbje në rini, kam pasur një dhimbje në rini. Unë i kam paraqitë edhe në libër aty. Me emra dhe me mbiemra, titullar, fushënar, të saj kohë, të saj diktature. Vërtet ato të goditshin fizikisht, moralisht, materialisht, por që sot askujt nuk i falet që të mos të hedhë syn tek ato intelektual që kontribuojnë për qytetarinë dursake dhe më gjerë. Për shembull, familja Hidri, Sali e Hava Hidri, janë njerëz që janë që përfaqëson Shqipërinë në botën e jashtme. Po ku janë, si janë, kush i trajton? Si vlerësohen në qytetin e tyre? Absolutisht. Ose të kesh një lëvizje me dinjitet, me kulturë, me një lloj afrimiteti qytetarie, nuk shoh diçka. Natyrisht kjo mbaret edhe sipas kapacitetit që është i emëruar ai aty, shefa apo drejtuesa apo kryetara apo duhen ka shumë të meta. Dhe këto të meta sa do që mundohen për shumë ti anashkalojnë, prapë se prapë qytetaria dursake e rrunë vlerën e vetë. Por ama nuk e merë dot vendin e merituar. E bravo, e kështu që detyrimisht koha do t'i seleksionojë dhe prapë do dalin në dritë vlerët e qytetit. Kështu që është domosdoshme që çdo qytetari dursak në një copletë ta hudhë kujtimin e vetë, për cilin do, qoftë për vete, dhe ta ruaj aty. Si dihet nesër se çfarë si e qysh mund të trajtohet. Vetëm kështu mund të ndërtosh një histori. Shumë njerëz mund të thonë për shembull që bashkimi ka trajtuar dhe ish komunist. Është e vërtetë. Është më së vërtetë. Po s'mund të lejon pa përmend Ilja Zrekën e famshëm. Shpirtin fisnik të atij njeriu apo të Marko Karolit, intelektualit të shjuar që vuri bazat e një mirëkuptimi politik që nuk pranon të luftën e klasave, apo të Sadik Bocajt, apo të Zini Muqës, apo të bërë të djalit Dursak Bajram Fërmia. Pra, vërtet të kanë qenë antarë partish, po atëherë partia kishte një loj ideali që nuk e arritën dot, por që u gënjën nga ideal komunist. Mësaj koha i bonit vetën e kuptu nga pak, që mund t'i thush Ilja Zrekës, kur këte ma tanë firmos për të internu një familje, atë e matan i qërë asaj familje fjale dhe i thot, keni kujdesi hitni që keni për tek bijuderia e gjendari, sepse nesër do vinë t'ju e internojnë. Janë fakte të kryera, janë fakte të shkrujtuna, janë fakte të rujtër në arshiv. Apo të Marko Karolit, kur ishte drejtor për shemën në Porto, që shkishte kuraj në një të shkonde të thonë dhe filani, ka vjedhëse, sepse e gjukonte, pse e erdi nga erdi, si erdi, pse arriti kujtë të mari i cop ashkër e ta qojnë shpi. Ka pas njerës të tilë që janë shumë idealist, intelektual, të njohur, të respektuar dhe sot zemën në një libër. Në një libër të tilë, sigurisht. Si një intelektual aktiv, kryesisht në fushën e publicistikës, të letërsisë, por edhe të gazetarisë, zoti Kadiu, botimet të kësaj natyre, të hulumtimit, të tregimit të vlerave të personazheve, të shkrimeve të tyre, mendoni se do të keni edhe në të ardhmen dhe kur mund tjetë ajo e ardhmen? Unë në dy promovimet e librit, vërdet pata një pjesë marje. Mirë. Do me dhanë, tërgun një loj kulturet veçanë dursaket dhe në një shprejë të profesor Luan Maltesit. A i dha vlerësimet e veta për librat, por mu më boni një përshtypje, sepse këj njeri, këj me kaq bagazh dijesh e kulture, me këte horizont të gjërë, me këte personalitet që ka në fushën e historisë, e vlerësoj si unikale dhe është e vërtet,
është një rast unikal në shkallë kombëtare që përmbledhen këto gjëra. Edhe siç e thashë në fillim, përse vlerat e qytetit tim i ke regjistruar në këtë formë ose ke dhënë një titull të tillë? Sepse në Durrës nuk janë vetëm durrësakët që lanë gjurmë, janë dhe të ardhurit, të cilët janë për shtatë kulturës qytetarisë durrësake në gjerë. Dhe ju shkruani në parathanin e librit, hieshia e një shqiptari të vërtet varet nga vlerat më njerëzore, që cili do me ndërgjegjësim të lartë, plot inteligjencë, gjykim të mpret, urtësi e vërtetësi, frymëzim e pastërti, i shërbeu atë dheut shoqërisë, kombit në tërësi duke e pasuruar me dhunti dhe aftësi të jetuarit në kujtime që koha si lënë në harresë. Është më së vërtetë. Dhe ku më mirë se kujtimet që shkruhen mund të jenë sigurisht një vlerë në përjetësi. Është më së vërtetë. Unë në fillimet e mia që në gjimnaz kam fillu të merrem me këto shkrime, aty është një tregim i historisë time, si që thash, studentor, me përfundova në një gjyqi ushtarak, kam bu emrat kryesor të ati gjyqi, dhe thjesht u godita për dy citate, të cilët vazhdimisht i shtroj pyetje vetës, si është e mundur, pse, unë nuk u shpreha për atë të tjetërin, apo të tjetërin, shpreha dhimin time. Diku aty kam thënë, për shembull, dhe që ose më lejohet, studenti mirë, diku thosha, ndër bangët e shkollës kokullur që ndronte, i etur i ngrysur, djaloshi mendonte, mendonte, shikonte, diçka kërkonte, lirinë uzurpuar nga të tjerët. Kjo doli si një lloj dëshmie në gjyqin ushtarak, por për këtë u goditë profesor Bedri Rama, një nga profesorët e ndigjur të gjimnazit, u goditë profesor Suldemiri, që e shkarkun nga drejtyra në drejtorit e qunë mësus, u goditë Përtef Kruja, që i paharriqmi, i pazëvëndësushmi, u goditë në edhe 2-3 shok tjerë të rinisë, ose në një thanje tjetër të ndigjojë në nëndashu gjerë të tila, ose dhimja flutërës e tjera tjera. Këto ishin të gjitha thanje të asaj moshe për cilën unë kaloj e një dhimje. Të më dhenë, kam qenë një loj impulsivi, rebel, po rebel jo ke keqa, rebel në vetë vetën. Vetrarë më shumë. E bravo, e kam fillu këte jetë pasaj me shtypin, si që ja u thashë, që në atë kohë në gazetën e Rinia, profesor Luan Qafzezi ka qenë shumë afër me, e kishte një lloj besimi dhe më afroi shumë, po pasojat ishin tragjike për mu flas, sepse gjeta godinën pasaj në përgjyqje ushtarake. Kurse rrjedhshëm, do të thënë që kam kontribu në këtë rast, për të shpërthyer atë dufin tim, jo ke keqë, gjithnjë ke mira, për me sjellë të vërtetën, se e vërteta nuk një kufi, e vërtetën nuk mund t'a peshosh, e vërteta është një dhurat e të madhit, që ta ka dhuru, që ti ta shfrytëzosh ti, e të thush ashtu si ç'është. Dhe kjo ka qenë arsye që unë pastaj fillova me gazetarinë e me tutje. Njerëzit e mirë shkëlqejnë me cilësitë e tyre të ndritura, keni dashur të shfrytëzoni edhe një thënie të Konfucit, dhe unë sinqerisht ju falenderoj për gjithë shka thamë në studion e emisionit Dyra në Radio Televizionin Adrianet. Shumë faleminderit dhe ju uroj me gjithë shpirt, me gjithë forcën e shpirtit, Televizionit Adria, një ecuri gjigante të bazuar në realitet, në fakt, edhe një staf të tilë, të esni për pare që vlerët e qytetit të mos të shuhën kur. Gjithë mirat edhe gëzuare për shumë vjetë festat. Faleminderit, Zoti Kadiu, dhe ju apremtojmë për çimin e këtyre vlerave në përmjet këti institucioni mediatik. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kishim të ftuar në studio. Të nderuar teleshikues, dhe me këtë bashkë bisedim që kishim me Zotin Bashkim Kadiu, një vlerë e qytetit të Durrësit, një autor i dy veprave shumë të shquara, le të themi, duke ardhur me personazhe, me kontribues, me figura të shquara të qytetit miravjeçar, ne kemi çelur kështu si parin e ftesave për njerëz të ndritur që fatkeqësisht nuk jetojnë apo jetojnë edhe në ditë
ditët e sotme për t'i sjellë në studio pse jo dhe historitë e atyre që më nuk janë dhe atyre që ekzistojnë dhe në fushat të caktuara kanë dhënë kontributin e tyre për të bashkëbiseduar dhe për të sjellë copëzat jetës së tyre, por në veçantë të kontributit të veçantë që japin. Pundahemi bashkë nga emisioni Dyra, sigurisht takimi radhës të hënën e ardhshme në orën 21. Faleminderit që na ndoqët.